familja e prel Frani Gjilajt, lajmëron mbar komunitetin shqiptar se më datën 3 nëntor 2022 në moshën 42 vjeçare, ndroi jetë vajza e tyre, Drita Gjilaj, duke lënë në pikëllim të thellë babain Prel, nënën Hana, vllain Martin, motrat Drane dhe Kristinën, niprit dhe mbesat e saj dhe i gjithë farefisin Gjilaj. Hatri për të ndjerën Drita do të mbahet ditën e hënë, më datën 7 nëntor nga ora 2 në mesditë deri në orën 9 të mbrëmjes në Vuje Kalkatera e Nsans, në 25 majl në Vandajk. Mesha e Dritës për të ndjerën do të mbahet në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills ditën e martë, më datën 8 nëntor në orën 10 të mëngjesit. Varimi do të bëhet mbas meshe në varizat Resurrection Cemetery në 17 mile në Garfield. Shpirti saj pushoft në paqë.